Fatmir Toçi lindi në Tiranë në prill të vitit 1958. Arsimin fillor dhe të mesëm e kreu në disa vënde të Shqipërisë, si Borak të Shijakut, Tiranë, Kurbnesh, Erëshen të Mirditës dhe Kavaj, për shkak të detyrës si ushtarak të teatrit. Studioi në Universitetin e Tiranës për ekonomi financë dhe më pas për gjuhë letërsi. Ka punuar në sektor të ndryshëm të ekonomisë dhe të administratës shtetërore në poste drejtuese, pedagogi gjuhës italiane në Akademinë Ushtarake Tiranë e të tjerë. Deri në janar të vitit 1993, kur themeloi shtëpinë botuese Toena, më pas Institutin e Librit dhe të Promocionit ILP dhe revistën Universi Shqiptar i Librit. Ka qenë kryetari Shoqatës së Botuesve të Shqipërisë në vitet 1998-2000 dhe 2003-2008. Kryetari Lidhjes së Botuesve Shqiptar në vitet 2000-2003. Antari Këshillit Drejtues të Radio Televizionit Shqiptar në vitet 2005-2009. Nën kryetari Shoqatës Labëria 1999-2009, si dhe deputet në Kuvendin e Shqipërisë në dy legjislatura, më 2009 dhe më 2017. Fatmir Toçi është vlerësuar nga Presidenti i Republikës së Italisë me Ordine de la Stella de la Solidarieta Italiana, si dhe nga Presidenti i Republikës së Shqipërisë me urdhrin Naim Frashëri të artë. Gjithashtu është vlerësuar me urdhra dhe medalje të ndryshme nga institucione qendrore shqiptare, Njësi të Pushtetit Vendor dhe shoqata të ndryshme brenda dhe jashtë Shqipërisë. Fituesi i titullit Kalorës i Urdhrit të Flamurit, më 13 korrik 2022. Është autori disa botimeve dhe ka veprimtari të gjerë publicistike për probleme politiko-shoqërore, kulturore e të tjerë. Veprat kryesore të botuara janë Gjuha Italiane Pamësues, botuar në vitin 1992 me 300.000 kopje të shitura deri sot. Fjalor Shqip Italisht, Italisht Shqip, 20.000 fjalë në vitin 1993. Foljet e gjuhës italiane, 1995. Fjalor Shqip Italisht, 25.000 fjalë në vitin 2000. Skënderbeu, novel për fëmijë me ilustrime nga Kokalari, në vitin 2000. Ditari i përballjes me koronavirusin, në vitin 2020. Enciklopedia Kurveleshit, bashkautor Nasip Meçaj, Xhemil Çelaj, Tiranë, më 2009. Arbreshët, midis realitetit dhe mitit. Vështrimi shkurtër historiko-kulturor në vitin 2021. Aktualisht ka në proces botimi librin Arbreshët, Shqiptarët e Italisë, Vendodhja, Historia, Kultura, Riti, Objektet e Kultit. Fatmir Toçi, mirë se vini në refleksione. Skena është për ju. Fillimisht një përshtypje e juaja për këtë skenë. Çfarë pritshmërie keni përball kamerës në refleksione? Së pari do të falenderoj për ftesën edhe për këtë emision fare të veçantë. Kisha parë disa të tilla nëpërmjet të transmetimeve që keni bërë ju. Për hirtë vërtetës jemi mësuar të jemi në për kamera me dritë, të kemi përballë gazetarin, që është edhe një lloj nxitje apo ngacmimi për bisedën që bëhet, apo në panelet ndryshme të cilat përpos debatit, shpesh etik apo jo etik, gjithsesi, krijojnë një atmosferë për të bërë një bisedë, do thoja, me ritëm edhe me interes për dëgjusit. Por i futur në një dhomë, kështu pak a shumë të errët, ka një lloj ndjenje mistike, do të thotë një lloj misticizmi që të bën të mendosh që po reflekton me veten, ndoshta edhe vetë emri i misionit është i till, dhe pikërisht është ky refleksion që të bësh shpesh ti jesh më i sinqert se sa ti jesh nëpër debate apo në biseda të ndryshme në studio. Kështu që çdo gjë është për të provuar këtë jetë, do ta provojmë edhe këtë emision. Ju faleminderit. Fëmijëria ka qenë një ndryshim i vazhdueshëm për ju. Çfarë ju mbeti nga ato lëvizje nga Shijaku, Mirdita, Kavaja e Tirana? Më pas nga ekonomia te libri, çfarë ishte ajo që ju shtyu të ishit pjesë të shkruarit dhe të botimit? A kemi bërë gjithçka për librin? A shkon libri te lexuesi? A duhet të kemi frikë nga e-book? Dihet që sot problematikat e librit dhe të leximit janë të shumta për faktin se ka rënë dëshira e leximit sidomos tek brezi i ri. Dhe ky nuk është një fenomen thjesht dhe vetëm i hapësirës sonë, pra një problem shqiptar, por është një shqetësim global. Dhe në kushtet kur kultura e librit dhe leximit vjen në zbehje dhe libri bëhet i brisht, ato që mund ta shpëtojnë këtë çështje janë pikërisht institucionet, institucionet e arsimit, institucionet e kulturës, entet e ndryshme botuese, libraritë e të tjerë.
Besoj shumë që nëse do të funksiononin mirë bibliotekat e shkollave, do të pasurojnëshin me tituj të rinj, nëse do të funksiononte klubi i librit dhe leximit brenda shkollave, por edhe jashtë saj, po sidomos brenda shkollave, nëse bibliotekat e qyteteve do të funksiononin mirë dhe nuk do të bënin sikur vetëm thjesht promovime sipërfaqësore të autorëve, por do të pasuroheshin çdo vit me libra, botime të reja të autorëve vendasve të huaj. Nga ana tjetër, nëse do të rishihej edhe kjo puna e taksës së librit, e cila në disa raste dëmton atë që është interesuar për librin, por që nuk ka mundësi ekonomike ta blejë librin, sepse dihet që edhe kosto e librit është shumë e lartë. Por tregu i librit kuptohet që kërkon pa tjetër dorën e institucioneve të librit. Nga ana tjetër ju bën një pyetje nëse duhet i trëmbe me librit elektronik. Unë besoj që teknologjia informacionit kibernetika ka dëmtuar leximin, sidomos librin e printuar, por nuk është se nuk duhet të jetë një fushë hapur, pra nëse gjendet një formë komunikimi që libri të shkojë tek lexuesi, dhe të jetë dhe kjo formë komunikimi. Ndoshta unë nuk e di si funksionon në fakt, por ndoshta është dhe më kosto më të lirë, të paktën për ata që duan të lexojnë dhe në këtë formë. Unë për vete i përkas një brezi që kërkoj librin e printuar dhe nuk është se jam shumë partizane, po them, e këti librit elektronik. Por, pa tjetër që duhet jetë një zonë e hapur, le të gjenden mundësi alternative, mjafton që lexuesi të shtohet dhe të gjenden forma, po them, për të arritur dhe për të ndërgjegjësuar këta botues. Këta lexues, më falni. E falenderoj Majlinde për këtë prononcim, do të thoja gjithë përfshirës për problematikët që ka libri. Është nga intelektualet edhe nga personalitetet më aktiv kur bëhet fjalë për punën me librin, për mbështetjen, për organizimin e eventeve ndryshme, një mbështetje jashtëzakonshme për botuesit, por në fundit bonusi i saj është pikërisht atë që ofron lexuesve shqiptar, në mënyrë të veçantë me panarin e librit në fier që sapo mbaroi dhe ka qenë nga më të suksesshmit që kam ndjekur unë deri në sot. Por edhe si krijuese, si një poet e spikatur, një njerëz që ndjek letërsinë, ndjek problematikën e librit në Shqipëri. Kështu që unë e falenderoj dhe përshëndes që u bë pjesë e këtij emisioni pikërisht për të folur për librin, për atë që sot na dhëm të gjithëve, na shqetëson të gjithëve për problematikën që ka. Duke u kthyer tek skaleta e pyetjeve tuaja në respekt të redaktorit, do thohet që unë jam një familje ushtaraku, do të thoj, baba im ka qenë ushtarak edhe duke pas parashyt psikologjinë edhe filozofinë e kohës, ushtarakët ishin njerëzit që nuk qëndronin shumë gjatë në një vend, lëviznin shumë edhe detyrimisht do të merren dhe familjet e tyre kudo që shkonin. Kjo ndoshta shteti asaj kohe, drejtuesit asaj kohe nuk donin që ushtarakët të qëndronin gjatë në një vend, ndoshta dhe frika e pushtetit ndaj tyre mund shprehet edhe në këtë vendimmarrje të tyre për organizimin e jetës familjeve të tyre. Dhe kështu kam banuar në shumë vende të Shqipërisë, ato që u than nga redaktori si fillim, po edhe në shumë vende tjera, edhe duke ndenur 4-5 vjet në secilin prej këtyre vendeve, më ka shërbyer jashtëmase për të njohur vende, për të njohur njerëz të ndryshëm, kulturat e tyre, mënyrën e tyre të jetesës, që më ka shërbyer direkt apo indirekt edhe në formimin tim, do të thoja, si qytetar i këtij vendi në radhë parë, por edhe duke e parë më thellë pastaj si një analizë psikologjike shoqërore të popullit ton shqiptar në diktaturë. E vërteta është që pse pastaj ky kthim tek libri, do thuhet në këtu nga ekonomia te libri. Un kam studiuar për ekonomi dhe kjo ishte një zgjedhje e sforcuar. Regjimi atëherë nuk kishte mundësi të jepte shumë zgjedhje, madje kishte edhe vendime të tilla absurde që në një familje kur kishte një vëlla të madh apo motër më të madh se vetëm apo dikë tjetër nga fëmijët të shkolluar apo në universitet, ishte penalizuar që mos të fitohet të drejtë studimi, dhe kjo ishte një nga absurditetet më të mëdha të asaj kohës. Dhe këtë e kam përjetuar edhe unë në një far momenti dhe
në një fazë të dytë më krijua mundësia që të paktën diktja një fakultet në shkollë të lartë që ishte padyshim ëndra ime dhe ëndra ndoshta çdo triu shqiptar, pavarësisht nga sistemet apo nga epokat. Dhe kështu që studiova për ekonomi, padyshim ka shërbyer shumë. Ekonomia padyshim në koncept të vogël apo të madh hyn në çdo moment të jetës së njeriu, çdo ditë bëjmë ekonomi, sapo të çohemi në mëngjes deri në darkë në familjet tona dhe pastaj edhe ata që merren drejt për drejt me këtë punë. Kjo më bëri që ta shikoj librin si nga një mjetet më të shtrenjta dhe më të dashura për të mbi të cilën u vendos pastaj gjithë jeta ime në fushën botuese. Si kanë qenë botimet shqiptare, të gjithë ata që janë brezit tim, ndoshta dhe pak më të vjetër apo pak më të ri, e din shumë mirë që kalimi nga sistemi monist ku e drejta e botimit ishte ekskluzivisht e drejtë shtetërore, në më thënë edhe e censuruar, bilesë edhe me kujdesin më të madhë, mas viteve 90, pa një liri u hapë mundësia që kush mund të operonte në këtë fushë të përvonte punën e tij edhe si botues. Nuk ka qenë shumë e lehtë, vetë strukturat shtetërore apo gjithë ato që duhet bëni licencimin e kësaj pune e kanë pranuar me vështirësi faktin që do kishte njerëz që do të bënin publike vepra materiale të ndryshme pa kaluar në procesorin e sistemit. Dhe për këtë kemi kaluar një periudhë gjatë, por kanë qenë disa prej botuesve që sot janë edhe nga botuset më sukseshëm në Shqipëri, të cilet e kanë kapërcyer këtë hëndek të jashtëzakonshëm dhe kanë dhënë një kontribut shumë të madh, do të thojë, në botimet shqiptare. Unë sot me kënaqësi mund ta them që këtu në Shqipëri botohet në kohë reale çfarë kush janë vlerat më spikatura të letërsisë në gjithë botën. Dhe kjo është arritur fajn një pune të jashtëzakonshme që kemi marrë në direcciona. Unë dëgjova zonjën Rama Majlindën që foli edhe për problemet aktuale që ka, po në qofë se do të hymë të flasim për problemet e mëdha që ka akoma libri Shqip, jo vetëm ato që ka kaluar, unë dhe thejë që mbi të gjitha kujdesi i të gjithë i pushtetin për gjithësi, gjithë qeverive që kanë kaluar, ka qenë minimal për të mbështetur kulturë në shkruar, infrastrukturë në saj, botusit shqiptarë, po mbi të gjithë për të mbështetur leximin, për mjafton të them dy shifra që duken të frikshme kur i dëgjon sot, që në kohën e regjimit për interesat e veta edhe ideologjike, por që përfitoshin edhe vlera atyre artistike në botimet që bënshin, ekzistonte një rjet librarisht përresh rreth 1000 librari në gjithë Shqipërinë. Nuk e besoni po të them që Shqipëria ka pasur para viteve 90 2400 biblioteka në çdo qeliz, në qytet, në përlagje, në reparte ushtarake, në kooperativa, në spitale. Kudo që kishte njerëz, kishin bibliotekë dhe shteti financonte për bibliotekat edhe për interesat e vete ideologjike, por tek e fundit u krijua një shtresim intelektual dhe krijuesish që mbjetuan edhe pas viteve 90. Sot ne bibliotekat në Shqipëri i kemi me gishta dhe i kemi jo në standardet evropiane me në një përjashtim të rallë pa dyshim. Sot ne kemi një numër mjerant të bibliotekave publike. Në bibliotekat e qyteteve pre viteve tëra nuk kanë fonde për pasurimin e bibliotekave tyre me librat e ri që dalin qarkullim. Janë mbyllur bibliotekat e lagjeve kudo. Në për komuna, në 61 komune që ka Shqipëria në gjysmët e tyre, nuk ka as godina biblioteka, dhe mos flasim më pastaj për pasurimin dhe penalizimi, për gjithë të probleme që për nxjerë, do nësha me kaq, duke si ku për nxjerë me mëlef, po unë e kam si shqetsim, nuk është të botusit, është të këshimtarët, është tek lexuesit, por mbi të gjitha është tek leximi dhe pa lexim nuk mund të pretendojmë për një shoqëri civilizuar dhe të kulturuar. Arbreshët janë një tërheqje e përhershme sidomos në vitet e fundit, duke përfshirë botime dhe organizime të kolonisë së piktorëve. Çfarë janë për ne shqiptarët e sotëm arbreshët dhe historia e tyre? A ua kemi njohur arbreshve atë trashëgimni që ruajtën? Çfarë ruajnë ende ata si në kohët kur kanë emigruar të parët? Ja si e vlerëson profesori arbresh Mateo Mandala librin Arbreshët midis realitetit dhe mitit.
Pjesën më të gjerë të vërmëtarisime kërkimore ja kam përkushtuar komunitetit arbëresh dhe asnjëherë më parë nuk jam hasur me një vëllim që ka mundur të përmbledh kaq mjeshtrisht tematikat dhe tiparet kryesore që karakterizojnë universin e identitetit të këtij minoriteti gjuhësor në Itali. Me një këndvështrim enciklopedik që te kalon bollshëm synime dhe më parshme fisnike për të përhapur në botën shqiptare ballkanike një urim mbi kulturën, historinë, ritet fetare dhe të miteve të shqiptarëve të Italisë. Libri i Fatmir Toçit vlerësohet si një vademekum i shkëlqyer, që gërsheton me mençuri shkencën dhe rrëfimin popullor, aftësinë të treguarit dhe rigorozitetin metodologjik, duke arritur në këtë mënyrë plotësisht objektivin për të tërhequr vëmendjen e lexuesit, kureshtja e cilit jo vetëm nxitet prej tij, por gjithashtu shqehet plotësisht. Padyshim bashkë me profesor Altimarin në Kozencë dhe Mandalaja në Palermo dhe Kateta e Gjuhës Shqipe janë dy sisteme referimi që duhet të ketë bota akademike shqiptare dhe në përgjithësi shoqëria shqiptare kur flitet për arbëreshët. E falenderoj nga zemra sepse ka qenë edhe recenzent, një prej recenzentëve të librit tim që ka dalë së fundi për arbëreshët në një përpjekje për të dhënë për lexuesin shqiptar një përmbledhje, një ide, një historinë e plotë dhe kulturën e arbëreshëve të përmbledhur, të paktën për të krijuar një imazh të plot për historinë dhe kulturën e tyre. E them këtë sepse do të them që në fillim që arbëreshët janë dashuria ime e madhe. Unë kam pas fatin që ta ndjek edhe nga ana institucionale kur kam qenë në kuvendin e Shqipërisë, duke qenë kryetari një grupi parlamentar të marrëdhënieve me arbëreshët, e cila më mundsoi që të vizitoj të gjitha vendbanimet arbëreshe dhe nuk di se ta përshkruaj përpara telespektatorëve që po na ndjekin se çfarë dashurie reflektohet në vendet arbëreshe për çdo shqiptar që shkel në vendbanimet e tyre. Pikrisht kjo më ka nxitur mua që se fillim të nxjerra të konkluzionin e besoj që jam i bindur për këtë që them, që ne shqiptarët dim pak për arbëreshët. Sigurisht që nuk ka shqiptar që nuk e di që ekzistojnë arbëreshët që kanë ikur në kohën e Skënderbeut edhe flasin shqip edhe kaq, po këto është ky është një informacion shumë i cunguar, shumë i pak dhe jo shpesh shumë i sakt, sepse emigracioni drejt brigjeve përballë ka vazhduar në gjitha kohrat, por ajo që ka qenë në mënyrë masive ka qenë pikrisht pas rënies së Krujës, të Shkodrës, pas vdekjes së Gjergj Kasirotit Skënderbeut, atëherë kur rreziku otomanu bën një realitet dhe pushtimi i Shqipërisë u bën një realitet nga Perëndoria Osmane. Ka disa teza te ky libri të cilat jam munduar të shtjelloj përveç informacionit që besoj e kam dhënë të përditshëm që një njeri që lexon këtë libër do krijoj një imazh të plot për botën shpirtërore, materiale, për historinë, për kulturën, për gjuhën, për traditat, për zakonën, për ritin që e kanë ruajtur në 500 vjet, ritin bizantin lindor arbëreshët e Italisë. Dhe mënyra se janë përpjekur profesor Mandalaja duke qenë njëri mjaft i zgjuar, do thoja, në pikpamin kësaj dhe të studimore, ka vërë në mizime e ti që ky është një libër i bërë kryesisht për lexuesin e gjerë, sepse sot në botën akademike, neve kemi studime shumë të mira, të jashtëzakonshme, do thoja, dhe nga shkencëtarët shqiptarë, por skrupulozitetit të tyre shkencor dhe gjua që shpesh ata përdorin, bëhet që ato ngelen në rreth të ngusht lexuesës midis profesionistëve. Ky ka qenë dhe qëllimi im. E para e dyta ka qenë për ta zhveshur historinë e arbëreshëve nga mitet, nga mitologjia, e cila shoqëron në përgjithësi çdo lloj komuniteti, çdo popull, ndoshta shpesh ka nevojë në periudha të ndryshme historike, por në rastin e arbëreshëve është mbushur me kaq shumë mitologji, sa shpesh ngatërrohet me historinë e vërtetë të tyre, duke shmangur, duke folur pak për mundimet e jashtëzakonshme të tyre, për tikur nga dheu, për vendosin e tyre, për vështirësit, për luftën me vëndasit, po flasë për rezistencen e vëndasit, për fatin, sepse çdo emigrant në gjitha kohrat ka të njëjtin fat sot në botë. Dhe, pa dyshim, edhe për luftën që kanë bërë me klerin katolik, për të luftuar pikërisht rritin e tyre bizantin të cilën e kishin pjesë të identitetit, pjesë të kulturës të tyre, të
në vendet ku janë vendosur. Sot flitet dhe ligjërisht njihen rreth 50 vendbanime arbëreshe, të cilin kanë përfituar edhe nga ligji për pakicat gjuhësore në Itali, që sigurisht që ka qenë një vendim që ka ndikuar shumë pozitivisht në ruajtjen, por nga gjithë studimet që unë kam kryer në një periudhë shumë gjatë, gati 13 vjeçare, duke mbledhur materiale, duke studiuar dhe 3 vjet për ta shkruar, më rezulton që vendbanimet arbëreshe nuk kanë qenë 50, po për gjatë shekujve 500-600 vjet të fundit dhe deri në ditët e sonë, sotme un kam mundur të evidentoj 560 vendbanime arbëreshe që kanë qenë të tilla me kulturë, me gjuhë, me identitet, me zakon dhe me tradita edhe deri para 100 vjetësh apo para 200 vjetësh, ndoshta edhe vetëm 100 vjet pas mbritjes së Italisë, por gjithsesi kanë qenë pjesë dhe kanë ngelur pjesë e historisë dhe kulturës të vendeve ku ata kanë mbijetuar. Dhe neve këtu në Shqipëri, shumica e shqiptarëve dim shumë pak për çka ndodhur në arbëreshët mbas mbritjes së tyre në Itali, çka ka ndodhur me familjet e mëdha shqiptare, fisnike, feudale shqiptare që kaluan në Itali, çka ka ndodhur me vendosjen e tyre, me kalvarin e pafund të lëvizjes në për Itali, kryesisht në Italinë e Jugut, po edhe në gjithë Italinë, për të vendosur, për të ndërtuar jetën e tyre, të familjeve tyre, për pjeket për të ruajtur gjuhën dhe traditat, dhe mendoj që në këtë libër, shqiptare do të gjenë një botë shqiptare në lëvizje arbërore në të vërtet të asaj kohe, e cila si rallë herë në historinë evropiane të mesjetës vonë, e kanë ruajtur të pacënuar identitetin e tyre në përmjet gjuhës, në përmjet zakoneve, traditave, në përmjet veshjeve dhe derin të elementet e tjerë të përdiqëm, si që janë guzhina, si që janë mardhënjet në familje e këshu me radhë. Këshu që unë mendoj që kjo pasurie madhe e arbrezve, e cila sot është rezikuar në ato fenomene sociale që ka gjithë bota, si që është emigracioni, shpërnguljet, braktisja vendeve për nevojat kryesisht ekonomike apo të studimore të fëmijëve tyre. Duhet të ketë politika mbështetëse të jashtëzakonshme, aq më tepër sot që për fatin e madh ne kemi dy shtete të tjera shqiptare, siç janë Shqipëria dhe Kosova, që duhet të jenë një zë shumë i madh në gjithë institucionet ndërkombëtare, në vetë qeverinë italiane, në komunat arbëreshe që ekzistojnë sot, për të ruajtur këtë muze të gjallë që na kanë dhuruar arbëreshët për të parë se si ka qenë shoqëria shqiptare para 500 vjetës. E thënë në mënyrë retorike, si ka folur Skënderbeu me popullën dhe luftëtarit e ti para 5 shekujsh deri në ditët sot e tona. Është një pasurie madhe nga pikpamja dhe shkencore, folklorike, do thoja historia e tyre nuk mbahet thjesht që kanë ruajtur zakonet dhe traditën, kanë qenë gjithmonë të vëmendshëm në gjithë zhvillimet historike, politike që kanë ndodhur në Shqipërinë asaj kohe, janë rilindasit e parë të shoqërisë shqiptare, të letërsisë shqipe, kanë një kontribut të jashtëzakonshëm në përpjekjet që u bën për pambarësimin e Shqipërisë 1912-ën, kanë gjenë nga emrat më spikatur të kulturës shqiptare, duke filluar me Deradën, por në gjitha shekujt që kanë qenë atje, dhe si të tillë janë një pjesë integrale shumë e rëndësishme e shoqërisë shqiptare, e shtetit shqiptar, dhe unë mendoj që si të tillë marrëdhëniet me ta në gjitha fushat kulturore, turistike, por edhe ekonomike, do të thotë edhe drejt për drejta, duhet të jenë shumë më të afërta. ditë përballje me koronavirusin. Çfarë ishte ta mundje Covidin? Çfarë ka ndryshuar tek ti nga ajo përballje që dukej sikur të tërhiqte drejt errësirës, kur shihje se si vdekja nuk dilte duar bosh nga ato dhoma ku mbahej veç fryma e mjekëve dhe askush nga familjarët nuk mund të afrohej. Kam dy pengje që mi kalon periudha e Covid. Pasi u shkëputa nga politika, kisha menduar që të lija më shumë kohë familjes, bashortit, fëmijëve, nipërve dhe mbesës. Më kanë munguar dhe ju kanë munguar. Edhe në raport me bashortin tim kisha shumë borxhe,
Pas i mbarova nga politika, kam pasur edhe disa angazhime të tjera ndërkombëtare. Mendoja se pasi të mbaroja librin, do të kisha më shumë kohë. Bashorti më hapte derën e studios dhe më thoshte: "Vali, si po tecën? A do ta pim çajin bashk?" E unë i thoja: "Ja edhe pak." Kur mbarova doja që ta lexonte. Ai arriti që ta merrte librin, por ishte në një gjendje shumë të vështirë. Situata ka qenë edhe më e vështirë pasi isha edhe unë vetë sëmurë me Covid në atë moment, edhe djali im. Ishte shumë e vështirë, nuk mund të them se kam kapërcyer akoma. Nuk është e lehtë. Kur mendon se kjo është pjesë e jetës, duhet të vazhdojmë përpara. Ke pengun se gjithmonë do e kesh. Mua më ka ngelur një peng i madh që të kishte pak më shumë kohë që edhe ta diskutonin bashk. Me të jam rritur se jemi martuar shumë të rinj. Ai më ka mbështetur, më ka përkrahur, inkurajuar se ishte njëri pa komplekse. Kur nuk më ka kufizuar qoftë edhe kur kam hyrë në politikë dhe kam dalë. Ai respektonte zgjedhjet e mia. S'më ka imponuar kur. Kjo është një gjë e madhe, sidomos në Shqipëri, kur mendojmë se shumë gra nuk e kanë këtë mundësi. Besoj se jemi në një mendje që pandemia ka qenë një nga goditet më të mëdha që ka marrë njerëzimi në tërsi këto vitet e fundit. E krahasuar me një luftë botërore, do thoja, me plot kuptimin e fjalës, për nga pasojat që kalojnë, për nga viktimat që mori, për nga shqisimet që solli, nga pasojat edhe në fusha tjera, ekonomike, do thoja, kulturore, familjare, nga gjitha pikpamjet po ta marrim. Ja pa dyshim që flasim për pandeminë dhe futesh vetvetiu në një tjetër atmosferë për të treguar pasojat e jashtëzakonshme që ka krijuar pandemia në shoqinë shqiptare, po në rastin konkret që ka lënë edhe tek unë. Unë jam nga njerëzit që kam kaluar më rënd dhe nuk e di pse do ta kaloja kështu, po më është fiksuar mendimi që një njeri që nuk e ka kaluar rënd pandeminë ose mesatarisht rënd, nuk e ka kuptuar tamam se çdo të thot të kesh i smur nga pandemia. Unë kam kaluar 55 ditë në spital dhe një pjesë tyre në sallën e reminacionit. Nuk di ç't them, e si t'i falenderoj me mirënjohës të zakonshëm ata që më kanë ndejtë te koka gjatë gjithë kësaj periudhe, mjekët, personeli, infermierët, sanitarët, të gjithë personeli, të gjithë ndihmës i spitalit, domethënë sikur të ishte një pjesëtar i familjes tyre. Nuk harrohet doktor Kapisyzi për interesimin edhe për të pamundurin që ka bërë për gjendjen time shëndetësore. Apo në ndërtoresha Almacani, doktoresha që të thua që ishte motër, ishte pak. Gjithsesi, ka qenë një situatë shumë e rëndë kërë kujtoj. Imagjino në ato sallat, në ato heshtjet e koridoreve të spitalit që shpesh muzika e vetme që i kalon të ishin rrotat e karrocës morgut që kalonin disa herë në ditë. Unë e kam kaluar në fazën fillestare atëherë kur mjekësia ishte e papërgatitur, kur bota ishte e papërgatitur dhe nuk e njihte akoma këtë sëmundje. Atëherë vaksina nuk ishte dalë akoma dhe ishim shumë larg kësaj periudhe. Dhe gjendja që krijohesh është e papërshkueshme. Unë jam përpjekur t'i hedhë që ka ndodhë të gjitha në një liber i cili nuk është bërë për të rëguar që unë sa vojta unë apo për familjen time, por një liber si mesaj për të gjithë njerëzit, gjithë shqiptarët që do të mund të ashifin dhe të lexonin këtë liber për rrezikun e jashtëzakonshme që vinte nga një smundje pa njohur, nga një smundje pa dukshme. Ti kishe përballë një armik që as nuk e shihje, as nuk e njihje, ashtu si duhet dhe lufta ishte pothuajse, domethënë një absurditet në ato mendime që kishe në spital. E kam thënë në shumë prononcime, intervista dhe kur kam qenë gjendje të flas që me i farë mënyrë psikologjisht unë kam kuptuar që çdo të thotë që njëri të vdes ose të shkojë deri në pragun e vdekjes. Absolutisht, dhe gjë që më ngelet në mendje nga 3-4 momente të vështira që edhe vetë mjekët i kam parë që ishin dorëzuar ose kështu më kanë thënë më pas, ishte që në fund fundit njeriu në ato momente të fundit iket qetësisht nga kjo botë. Edhe pavarësisht nga pengjet që le mrapa, nga dashurit që le mrapa, nga problemet që s'ka mbyllur, nga ideja që nuk e ka realizuar jetën e tij ashtu siç e ka menduar.
Ky është ndoshta mesazhi edhe për gjithë ata skeptik që shpesh kanë mbushur studiot, kanë mbushur gazetat, kanë mbushur rrjetet sociale, duke qenë skeptik pikërisht për këtë smundje, e cila dhe sot nuk ka ikur dhe sot nuk është tërsisht e shërueshme. Unë duke ardhur në studion tuaj, sot ndesha një lajm që është rritur në mënyrë të jashtëzakonshme numri i infektuarve në Kinë. Pra, format e shfaqjes të këtij virusi që lufton jetë, që merr jetë, janë të aktuale edhe sot dhe ndaj kujdesi jon duhet të jetë jashtëzakonshëm për jetën, sepse një jetë që nuk është e shëndetshme nuk ka çfarë do. Jeta duhet të jetë e shëndetshme që ta gëzosh, përndryshe të bëhet një ferr i vërtet, siç ndodhi me rastin e Covidit. Unë besoj që shumë familje janë pikëlluara që kanë humbur njerëz të tyre më të dashur. Unë kam humbur vllajin në të njëjtin spital, masi kisha dalur nga spitali, të cilit nuk e përballoi dot smundjen, duke lënë plak të hapur në familjen e tij dhe tek gjithë ne. Imagjinoni çfarë ka ndodhur në familjen e miliona familje në gjithë botën për një virus të tillë që ka ndryshuar jetën tona, edhe mbasi kalon. Është periudha e trajtimit në spital të virusit, por është edhe periudha post-virusit e cila është po kaq e rëndësishme, sepse unë mendoj që kush e ka kaluar në një farë mënyre, si që thash, rënd, apo mesatarish rënd, nuk ka ngelur pa pasoja nga kjo smundje. Pasoja në që janë shpirtërore, në vullnetin e tyre, në memorje, në mungesën e vullnetit për t'i bërë punë si që ke bërë dikur. Të gjitha këto janë pasojë që i ka lënë virusi, por lajmi i mirë është që me kalimin e kohës këto vijnë duke u zbutur dhe në fund fundit njeriu i kujdesshëm kthehet në jetën normale. Edhe një gjë tjetër, ndoshta për të mbyllur këtë kapitull të dhimbshëm, do të thoja, të prekjes nga koronavirusi, është që gjendja shpirtërore është jashtëzakonisht e rëndësishme për të luftuar këtë smundje. Edhe këtu ndikimi i jashtëzakonshëm përveç mjekëve që ishin përditshëm në infermierëve, është familja, janë njerëzit, miqtë dhe shokët, të cilët unë kam bërë të pavdekshëm tek ai libri i tij, kujdesin e jashtëzakonshëm të tyre. Njeriu merr frymë ndryshe kur ndjen se dikush mendon për ty, dikush është pranë teje të jep kurajë, të jetë forcë, dhe kjo ka ndodhur edhe me historinë time. Nga libri te politika dhe sërish te libri, a është politika në Shqipëri një zhgënjim? Nëse do riktheheshe sërish në kohë, a do merreshe sërish me politik? Me këto doje të ishe sërish në atë sal për të ribërë disa hapat të tjerë. Profesor Recep Qosja shprehet. Populli shqiptar është popull i njohur si një prej popujve evropian të cilin më dukshëm, më shumë se një varg popuj të tjerë të Evropës dhe jo vetëm të Evropës e ka munduar historia, e ka rënduar historia, e ka cënuar historia. Thjesht e thënë, historia ndaj popullit shqiptar ishte pothuaj në vazhdimësi deri tani vonë e pamëshirshme. Ekzistenca historike e popullit shqiptar ka qenë shumë herë e rrezikuar. Dhe ka qenë e rrezikuar për shkak se ishin të rrezikuara përbërësit më të rëndësishëm të jetës të ekzistencës të ti. Për arbëreshet, janë shkruar shumë vepra. Po ta shikojmë bibliografinë e vend në librin e Fatmir Toçit, do të shohim se sa i malë, paska ishëm i malë, është numri i veprave dhe i shkrimeve të tjera, studime, trajtesa, veshtrime, artikuj, ese e të tjera për arbreshët, për historinë e tyre, për traditat e tyre, për zhvendosin e tyre, për të sotmen e tyre. Ndër këto vepra,
të shumë të të shkruara për arbreshët, vepra e Fatmir Toqit, që përërojmë një sot, është e veçantë. Është e veçantë sepse Fatmir Toqi ka përmbledhë në te të dhënat që janë dëshmuar deri tani, që janë paraqitur deri tani në veprat e ndryshme, në shkrimet e ndryshme, në studimet e ndryshme për arbreshët në përgjithësi. Por, vepra e Fatmir Toqit dallon për gjitha këtyre veprave me një përbërës shumë të veçantë. Është një mendimtar i lashtë, i cili ka thënë se më mirë është të shohim diçka një herë, se sa ta ditë të dëgjojmë për të 10 apo më shumë herë. Fatmir Toqi e ka realizuar në veprën e tij për arbreshët këtë porosi të një të menqurin, këtë porosi të menqur, shumë do me thamë se të një mendimtari të lashtë të menqur. Ai i ka vizituar dhe i ka parë të gjitha vendbanimet e arbreshëve, i ka parë komunat, të gjitha komunat ku ata jetojnë me rrëfinat e tyre, dhe i ka parë të 500 vendbanimet e tyre, vendbanimet e tyre në Itali, ku ata jetojnë, ku numri më i madh i tyre jeton edhe sot. Kjo i ka bërë të mundshme Fatmir Toqit, që të na sjellë të dhëna për arbreshët, për historinë e tyre, për zhvendosjen e tyre, për kohën apo kohrat e zhvendosjeve të tyre, për traditat e tyre, për zakonet e tyre, për mënyrën e jetës e tyre, për besimet e tyre, e për shumë çka tjetër, për mënyrën e jetës tyre, për shumë çka tjetër që përbën, ka përbërë, përbën jetën e tyre. Në këtë mënyrë, ne është krijuar një përfytyrim i plot, më i plot se në të gjitha vepra tjera për arbreshët. Së pari do të falemdore nga zemra profesor Recep Qosen për ato që tha për librin. Është një nga recenzentët kryesor të librit që kam nxjerrë dhe tjetrit që është në proces botimi dhe e bërë ky vlerësim nga një personalitet i madh i historisë dhe i kulturës shqiptare si Recep Qose, një studius i spikatur në disa fusha, një njeri aktiv në të gjitha problemet politiko-shoqërore që kalon vendi, i papërtushëm për dhënë opinionin e tij, ashtu siç e ka shpesh në duke të ashpër për të gjitha ngjarjet që ndodhin në botën shqiptare. I thënë pikërisht prej tij, ky është një vlerësim jashtëzakonshëm që i bëhet librit tim, edhe kjo më bën entuziast që ka shumë gjëra të tjera për të parë nëpër arkiva, për jetën e tyre. Kështu që unë e falenderoj shpesh profesor Qosja, njihet edhe si njëri pak i ashpër në politikën shqiptare, po asnjë nuk mund ta di më mirë se unë se sa mikpritës, se sa shqiptar tradicional është Recep Qosja kur shkon në familjen e tij. Dhe mua më vjen mirë ta them që jam një pjesëtar i familjes tij sot për marrëdhëniet e gjatë që kemi pasur, për gjithë veprën e tij që kemi botuar dhe ajo kemi përcjell shqiptarëve, dhe për të gjithë kontributin që i ka dhënë në zhvillimet historike, po e po në përmjet studimeve të ti, po dhe në zhvillimet bashkohore shqiptare, në një zë themelor, do të thoj, referus për çdo gjë që ndodhë në vëndin tonë. Duke këthyrë të këpytja e juaj, për punën e raportit me politiken, pa dushimun përveç sferave të ndryshme të shoqërisë shqiptare, të administratës, do të thoj, të kulturës, të librit, kam provuar edhe politikën aktive. Pa dyshim që politika hyn kudo dhe politika është shumë e rëndësishme për fatet e njerëzve, prandaj si e tillë është ajo që bën edhe më zhurmë në përgjithësi në jetën e përditshme, në media, do të thoj, të ndryshme, në të gjitha bisedat tona dhe kështu me radhë. A është politika ajo që do të kishte qenë për këto vite? Gjithmonë kur flitet politikën, gjithë njerëzit flasin me rezerva.
unë do të isha një prej tyre duke thënë që politika do të kishte qenë më afër njerëzve, shumë për problematikave që sot janë akoma të pasgjidhura në shoqërinë shqiptare, nuk do të ishin në këto nivele. Dhe mendoj që një nga arsyet kryesore, një nga faktorët kryesorë të kësaj gjëje është pikërisht gjuha e mos komunikimit midis forcave të ndryshme politike për të rënë dakord për problemet themelore që ka shoqëria shqiptare, të cilat kanë ardhur më tepër duke u zvarritur sesa duke u zhvilluar gjatë gjithë kësaj periudhe që nuk është pak, po 3 dekada që i bie të jetë pak më shumë se një brez njeriu që kalon një shoqëri. Pa dyshim që sot politika nuk është siç ka qenë politika tradicionale. Politika idealiste po thuj se nuk ekziston më. Bëhet fjalë për grupe politike të cilat pa dyshim që kanë programet e tyre shpesh edhe që i ngatrojnë me njëra tjetër në kuptimin e ideve dhe qëndrimeve të ndryshme, por kur vjen puna për interesa më të ngushta, politika gjithmonë është ajo që është krijuar sot një pozbesim shumë i madh në popull, edhe kur flitet për politikën dhe për politikanët, gjithmonë ka një qëndrim që normalisht edhe nuk duhet të ishte. Ajo që politika sot nuk pezit ashtu si duhet, janë disa nga problemet më themelore. Në radhë parë, gjendja ekonomike shoqërore e shqiptarëve, do të thoja, fenomenet që po ndodhin sot, largimi nga vende, emigracioni e me radhë, sigurisht që nuk janë vetëm fenomene shqiptare, por këtu në Shqipëri ka nevojë për disa politika sociale më të vëmendshme për shtresat në nevojë. Ka ndryshuar struktura shoqërisë shqiptare, ka ndryshuar struktura e bërthamës së shoqërisë shqiptare që është familja. Sot nuk kemi më ato familjet e mëdha ku kishim brenda një familje edhe prindin, po edhe gjyshin, po edhe djalin, edhe domethënë brezin 3-4 breza bash, të cilat në një ekonomi pak a shumë patriarkale, do të quaj kështu në thojza, mundësia e mbijetesës dhe zgjidhjes së problemeve mund të ishte më e lehtë. Sot është fragmentizuar familja shqiptare, pra një familje e madhe mund të jetë bërë në 3-4 familje që kanë një kosto reale, që kanë ngelur pensionistë me mbështetje minimale dhe po mos ishin edhe ndihmat, remitancat që quajmë neve të emigrantët për tyre, problemet sociale do kishin shumë të mprehta. Unë do kërkoja, kam kërkuar edhe e shpreh edhe sot në këtë emision për politika më sociale pikërisht për këto shtresa në nevojë që kanë nevojë për dorën e shoqërisë, për dorën e shtetit, sepse me të ardhurat që çpo shikojmë që marrin, jeta e tyre është tërësisht e pamundur dhe po krijojnë plagë të mëdha sociale për gjithë Shqipërinë. Po ashtu një nga elementet që e ka shoqëruar demokracinë shqiptare nga fillimi deri në sot është korrupsioni, i cili i pengon zhvillimet reale në jetën e përditshme të njerëzve, po edhe të shoqërisë shqiptare në përgjithësi. Unë mendoj që me vullnet politik, këto janë të gjitha mundësi, janë të gjitha probleme që mund të zgjidhen, por kur flasim për politikën, pra dhe për gjykimin politikën si një shtetas i këtij vendi, do thoja, dhe një njeri që është angazhuar një farë periudhe drejt për drejt në politikë, do të thoja që ajo që e ka acaruar këtë gjë dhe po krijon një shembull negativ në jetën shoqërore të gjithë shqiptarëve, është politikë gjuha e urrejtjes që kanë forcat politike ndaj njëri tjetrit. Mungesa e bashkëpunimit, ndjenja e kundërshtisë e të qenit në krahun tjetër të shtetit, të qeverisës apo jo qeverisjes. Kjo për mendimin tim ka të bëjë edhe me kulturën demokratike të vendit, por shikoj me dhimbje që ka të bëjë më shumë me interesat e grupimeve të ndryshme politike që shpesh po shfaqen më tepër për interesat tyre grupimeve sesa për interesa kombëtare. A do të kthehesha ndonjëherë tjetër në politikë? Padyshim që politika ka qenë një shkollë e madhe për mua, njeriu duke qenë brenda politikës mëson se si funksionon shteti, institucionet midis tyre. Është shumë e rëndësishme për ta ditur, sepse në jetën e përditshme, në komentet që bëhen tashmë
gjerësisht në rrjetet sociale, shumë veta janë tërësisht pa informuar për funksionimin normal të institucioneve të një vëndi. Pa dyshim që italianët ka një shperje që thonë mai dire mai, asjerë më stu jo, por duke pas parasysh që njeri u vjene arrin një mos caktuar, duke pas parasysh që ke plane dhe programe tjera për të realizuar veten dhe qëllime që ke pas me ko dhe politika angazhimi total të pengon, do të thoje që do të ishte mirë që t'i hape rrugë edhe elementeve të ri në politikë që unë besoj është një stresim i shoqërisë shqiptare shpesh i penalizuar. Ishtë njerëzit që sot drejtojnë politikën, edhe këtu nuk kam kështu përcaktime personale, nuk kam asgjë personale, as me forca politike të veçanta. Duhet të dinë se kur duhet të ndalojnë për t'i hapur rrugën të rive që për fatin e madh sot i kemi më të shkolluar brenda dhe jashtë vendit, i kemi me ide dhe koncepte më demokratike, i kemi më të kulturuar, po i kemi njohës më të mirë të politikës e sa politika tradicionale, që ndoshta këtë vend do të ndihmonin të jetë shumë më përpara, aq më tepër tashmë që po kalojmë një moment, një situatë ku marrëdhëniet e Shqipërisë me gjithë partnerët ndërkombëtar, sidomos me vendet e Bashkimit Evropian ku ne aspirojmë për të aderuar, janë ndoshta më të mira se kurrë ndonjëherë. Fatmir Toçi, faleminderit që ishit në Refleksione. Faleminderit juve se përjetova një mënyrë të krejt ndryshe për të rrëfyer në një dhomë të errët që shpresoj që të rrezatoj dritë. Faleminderit.